Një këngëtare dhe një zhbanori Big Brother VIP ju prezantojmë konkurentët e rinj në Dance Albania. Natën e 4 të spektaklit të kërcimit Dance Albania janë prezantuar dy konkurentë të rinj, këngëtarja e njohur Adelina Tahiri ishë bashkuar kastit të konkurentëve të emisionit kërcimit të pranishëm në skem për të ka qënë edhe bashkëshorti me djalin e saj. Konkurenti tjetër i ri Dance Albania është ish konkurenti Big Brother VIP Meridian Ramçaj. Është kënaqësi dhe mezi po pres ta shijoj në maksimum këtë eksperiencë fantastike, ka thënë Ramçaj ndër të tjera.